U jap fjalën që ne do bëjmë atë, ja do vdesim, ja do rrojmë për liri. Mjerë ai që provohet me ne. Dhe dijeni mirë, dhe dijeni mirë, se kur ne kemi dalë me këtë motiv, kurrë nuk kemi humbur, kurrë nuk kemi humbur, kemi fituar, kemi fituar, do fitojmë. Kemi dalë në shesh, Mos e harro këtë Edi Rama. Sheshi është i yni. Kudo që t'jesh, nuk të ndahemi. S'të ndahemi këtu, po t'jap fjalën s'të ndahemi as në Surrel. Hapi shif sytë, shif këta njerëz. Marshim drejt Surrelit. Po, po, ju them unë. Ai na ka shpall luftë. Ne i shpallim luftë! Ai ka shpallë luftë shqiptarëve! Ne i shpallim luftë armikut shqiptarëve!